Abdurrahim Idrizi, antari i klubit të karate Smak Petrol nga Shkupi, është kthyer me medaljet e art nga Kupa Botërore për junior në Umag të Kroacisë. Në meqin final, karatisi shqiptar mposhti garuesin nga Rusia Krasnov me rezultat të thellë 7-2, duke u shpallur kampion në kategorinë e juniorëve deri më minus 55 kg. Për sportin e Lajm TV, Idrizi ka rrëfyer se si ka arritur deri te ky sukses i madh, cila ka qenë lufta më e vështirë, ndarjen e emocioneve me babain e tij, gara që e presin në të ardhmen e të tjerë. I falënderoj shumë. Para dy javë u kthyem nga Kupa Botërore e mbajtur në Umag të Kroacisë. Ishte një ndër turnet që cilësohet më e forta në botë. Aty mirë të pjesë e gjithë bota, ku kishte mbi 2500 paraqitje. Aty garova në disiplinën kumite, në kategorinë junior minus 55 kg. Para këti turneo, isha në pregaditje shumë intenzive, dhe më thonë, pregadita afër 2 muaj, intenzivisht, dhe kam shkuar me shumë vetbesim dhe kuraje për ta marrë, për ta rëmbyer një medalje. A ka qenë synimi jot që të fitohet medalja e art? Apo një nga 3 medalje? Po, ka qenë synimi im që ta marrë vendin e parë, mirë po, nuk mund të... nuk mundesha të besoja se kam marrë vendin e parë kur u plasova në pjedestal, sepse tani un kam që 3 vite që jam kthyer nga disiplina kata në disiplinën kumite. Dhe kjo ishte një medalje e cila më ktheu të gjithë vetbesimin që e kam pasur edhe më parë, po më herët, dhe shpresoj se kjo nuk do të jetë medalja ime e artë fundit dhe shpresoj se do të kem edhe medalje tjera. Abdurrahim, i ke zhvilluar 5 meqe. Finalja gjithmonë thonë është më e vështira. Për ty cila ka qenë ndeshja më e zorshme në turne? Në Umag, do me thonë, luftën e pare kisha me Gjermanin, të cilën e fitova 4-1 me anë të flamura, me anë të gjyqtarve. Lufta e dytë ishte me Bosnjakun, e të cilin e fitova Binçem 3-0, duke plasuar, do me thonë, duke bërë disa teknika, duke bërë atraksion. Luftën e tretë e kisha me Belorusin, ku atë e fitova me 3-2 rezultat. Dhe lufta e katërt ishte me Ukrajinën, dhe cilësoj si gjysëm finale, për të hyrë në finale. Dhe të nua, garuesi nga Ukrajina ishte favorit, dhe mirë po atë arrita që ta fitoj 5-0 dhe të ngjitem në finale. Në finale u ballafaqova me garuesin nga Rusia, e madhe, dhe atë u mundova shumë dhe arrita që ta fitoj me rezultat bindshëm 7-2. Një rezultat i thellë 7-2? Është një rezultat i bindshëm 7-2, besoj, mendoj. Ashtu mendoj, mirë po unë mendoj se lufta ime më e vështirë ka qenë lufta e tretë me kundërshtarin nga... Po, lufta e tretë ka qenë me kundërshtarin nga Belorusia, sepse të njëjtin kundërshtar e kam pasur para 3 muajve në Bugari, e cila u mbajt Premier Liga në Sofje, ku aty e fitova dhe ai bashkë me trajnerët e tij kishte punuar shumë kundër meje dhe kishin planifikuar që se si të më fitonin më lehtë. Dhe me atë e kisha do me thënë më të vështirë, sepse a i arriti që ta mësoj luftën time, duke... Abdurrahim, në finale kundër garusit të rusë e kundërshtari jëtë edhe e patë edhe mbështetjen e tifozve, kjo të motivon të ty më shumë? Po, ashtu është, në finale e gjithë Rusia ishte mbrapa ati i garuesi, une isha vetëm pram babaj tim, unë isha vetëm me babajnë, ndërsa aji kishte gjithë Rusinë mbrapa. Mirë po, deshti zoti, deshti edhe puna e palosshme imja, që ta fitoj atë garues. Këtë medalje të artë, kujtë ja dedikonti? Këtë medalje përshkak se në Umag kam qenë vetëm me babajnë tim, do me thënë ati ja dedikoj, sepse aji ka humbur kohën, ka humbur punën, vetëm për të ardhur dhe për të më dërguar mua në atë kupë botërore. Do me thënë këtë medalje ja dedikoj babit tim. I pom ca fotografi, një përqafim shumë i fort me sty dhe babajt, qëfar emocione shishin ato?
Aty kanë qenë dy përqafime, njëri përqafim ka qenë përqafim i parë ka qenë në gjysmë finale, do me thënë kur arrita ta mposhtë Ukrajinësi nga 5-0, do me pas gjysmë finale, si ishte një përqafim i ngrohtë aty, dhe shumë emocional, sepse hyra në finale. Dhe pasaj në finale, kur arrita që ta fitoj Rusin, po, edhe aty ishte një përqafim mjaft emocional. Edhe më i fort, po, edhe më i fort, sepse aty e dita që U bët kampion? Po, po. Mirë, Abdrahim, tash ky sukses i yti, sigurisht të jep motiv më të madhë për garat e ashme. Qëfar të pret në të ardhmen deri në fund këti viti? Në të ardhmen presin shumë garat të tjera, mirë po vlen të theksoj, turnet më të rëndësishme që më presin. Ajo është kampionati i Macedonisë, që do të mbahet pas 2 muaj e gjysëm. Pas kampionatit Macedonisë kam kampionatin Balkanik dhe pas Balkanikës kam kampionatin Europian, ku mendoj se edhe aty do të kthehem me medalje. Vlen të theksoj se para këtij turneu kam pasur shumë sprova të mëdha, sepse një javë para këtij turneu un kam lënduar këmbën 2 herë. Dhe ishte shumë e vështirë për mua që të garoj me këmbën e lënduar. Mirë po, kam shkuar me mjaft vetbesim aty dhe nuk desha që e gjitha puna ime e palëshme gjatë atyre 2 muajve të shkoj dëm për një lëndim të vogël. Dhe aty e mblodha forcën dhe u ndesha, do me thënë gjatë gjithë kohës këmba ime ka qenë e mbështjellur me... Po e fashuar. Pa, e fashuar. Dhe do me thënë kam arritur që të ndeshem me gjitha të garues, me këmbë të lënduar. Në gjysëm finale prapë lëndova të tjetërën këmbë, për shkak të një mshuarje në bryl, pa një goditje në bryl. Edhe në finale kam qenë me dy këmbë të lënduar. Dhe me thënë, aty i mblodha të gjitha forca dhe thash, do t'ja dalë dhe falë zotit ja dola. Dhe tani dhe tani jam i mora të gjitha medikamentet mjekësore dhe tani jam në formë të shkëlqyer, po. Abdrahim, për fund, në tani pak të klubi i karate Smak Petrol, si për ndihesh aty, sa për t'japin mbështetje, sa i kanë gëzu këti suksesi, për shembull edhe trajneri Zaborski që gjithmonë e ke mbështetjen e ti? Po, në klubin e karate Smak Petrol jam 3 vite e gjysëm, ndihem mjaft mirë dhe shumë më mirë. Aty ndjehem si në shtëpinë time, aty kam shumë shok dhe shoqe, të cilët më ndihmojnë që edhe të adaptohem, të mësoj gjuhën normalisht, të shoqërohem me të gjithë dhe më ndihmojnë me teknikat e karates, domethënë më përmirësojnë në çdo aspekt. Po me trajnerin Zaborski. Edhe trajneri Zaborski është shumë i kënaqur me mua, të cilën e faleminderoj shumë, të cilën më jep përkrahje shumë të madhe. Mirë, për fund nëse nuk e të shtosh, të falenderoj edhe të urojmë edhe shumë sukses, edhe shumë medalje, edhe shumë gëzime, edhe shumë përqafime me babin tënë. Ju falenderoj shumë edhe ju.